أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، gjitha falëndërimi takon Allahut Gjelle Gjelaluhu, vetëm Allahut i bindemi dhe vetëm ati falë dhe ndimi kërkojmë. Për shëndetjet, salavatet, të mirat e Zotit, të gjithat e të buarat e kënjëriju më i zxedhur Muhammedi alehi salatu e selam, pas ta i mbi shokët e ti besnik, mbi familjen e ti të ndërshme, mbi gratë e ti të pastërta, e të gjithë besimtarët e se të ndjekin rrugën e ti me të mira dheri në ditën e fundit të kësaj bote. Të ndëruar të praneshëm, të ndëruar lezër, është kjo ligjërata e fundit nga ky zinxhiri ligjëratave të cilat i filluam në fillimin e muajit të Ramazanit, ndërsa sot me këtë ligjëratë edhe e përmbyllim. Përmendëm disa nga burrat të cilat e kishin shoqëruar pejgamberin ton sallallahu alaihi wasallam, duke filluar nga Ebu Bekr Siddiku radhiyallahu an, i cili është më i zgjedhuri dhe më i privilegjuari nga gjithë sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pastaj me Omar ibn Khattabin, pastaj me Uthman ibn Affanin, dhe pastaj me Aliun radhiyallahu an, dhe pastaj përmendëm se pas këtyre katërve nuk ka ndonjë rënditje të caktuar, porse këto katër janë domosdoshmërisht të rradhitën në këtë formë. Pastaj folëm për disa prej grave të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, përmendëm edhe një çik nga çikat e tij, Fatimia radhiyallahu anha, dhe e përfunduam me Zejnebën, gjithashtu gruaje pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mir po, Zoti jon xhel xhelalu për këtë gruaje dhe për këtë martesë dhe për këtë bashkim me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, kishin ndodhur disa trazira, kishin ndodhur disa shqetësime si shpirtërore, ashtu edhe në aspektin e kuptimit të ndërsjellët me njerëzit. Andaj Zoti jon xhel xhelalu zbriti ajete me të cilat e rregulloi këtë punë. E përmendëm rrëfimin e Zejnebës, çka kishte ndodhur, se si ajo kishte qenë e martuar me një nga robrit e liruar, i cili ishte Zejdi, e që Allahu xhellahu ala e përmendi gjithashtu me emër në Kur'an, e pasaj Allahu xhellahu xhelalu për ta çrënjos dhe për ta shfuqizuar një traditë nga traditat e arabëve, dhe ajo ishte trajtimi i djalit të adoptuar si djal biologjik. Për të shrënjohës këtë ligj të kotë, Allahu Gjelluala ja martoj Zejnebën pejgamberit sallallahu aleyhi wasallem. Të ndërua dhe zër, kjo ngjarje ka zbrit në surën Ahzab. Ne vetë ndalmi vetëm me një ajet nga kjo sure, e cila e trajton këtë rast, pasaj të nxjerrim porositë e rastit. Para se me shku të ajeti i 37 i surës El Ahzab, i cili e trajton këtë ngjarje, Allahu Gjelluala kësaj ngjarje ja ka zgjedh surën Ahzab. Surja Ahzab, qëfar surë është? Është surëja e aleatëve të bashkuar kundër pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra quhet surja e grupeve, grupet të cilat u grumbulluan për me luftu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Dhe kjo sure nis me një nisme shumë interesante, ku thot Allahu xhallahu ala në fillim të surës: ya ayyuhan nabiyyu taqillah. Dhe kësi hyrje asnjë sure s'ka, kësi fillimi asnjë sure s'ka, ku thot Allahu xhallahu xhelalu: o ti pejgamber, ki dron Allahut, ki frik Allahu xhallahu xhelalu: ولا تطع الكافرين والمنافقين ان الله كان عليما حكيما. Mos i dëgjo pabesimtarët dhe mos ju bind munafikave, sepse vërtet Allahu është i dijshëm dhe i urtë. Pra kjo hyrje nuk është e zakonshme dhe nuk është e rastësishme, por kjo synon diçka. Pra o ti pejgamber, ki dron Allahut, gazet tani do të vjen një rast shumë i rëndë ndoshta për ty. Do shta të rëndon shpirtin, do shta i ban presion zemrës tane, do shta i ban presion edhe rrethit, por Allahu do të realizon qëllimin e vetë, do të realizon sënimin e vetë. Andaj tha Allahu atje në fund të kësaj ngjarje: wa kana amrullahi mafula,
qashtu që ishtë të Allahu qashtu bahët. Qoftë edhe ajë nëse zdo, qoftë edhe ajë cili zdo në mu ba, për nga mberi jonë sallallahu aleyhi sallam. Pasaj Allahu gjellu ala vazhdon me treguë në këtë surë se çfarë ka ndodhur disa prej dispozitave. Pasaj thot Allahu xhelle xhelaluhu: "Ud'uuhum li abaihim." Thirrni djemt çka i keni adoptu me emrat e baballarëve të vet. Pra nëse i keni marrni djalë keni rrit. Në rregull që i keni rrit, mirë që i keni rrit, pse ka çulluë i pa kujdes, mirë po mos i thuni që djali jot. Po thuj djali i babës vet. E nëse si audini emrat babalarve të vet, atiri i kini vlaznin fe. Ama se ki djali, nuk e ki djali, kjo ishte hyrja. Dhe këta Allah u gjellohala deshti me e shrënjos. A shrënjosej një ligj i përhap mesi njerëzve, vetëm me than me qështu, fështir. A Allah u gjellohat ndodhi kaderi i ti të martohet për nga mirëse me Zejnebën që ta shrënjos, që ta shrënjos këtë ras. Pasaj Allahu Gjellë Gjellarë gjithashtu në këtë ajet e përmendje dhe dridhjen e besimtarve nga lufta e Ahzabit, ku tha Allahu Tebareke ve Teala: "Wa idh zaghatil absaru wa balaghatil qulubul hanajir wa tadhunnuna billahi dhununa." Dhe gjithashtu kjo luft i bani sahabët çfarë? Me ju dridh zemrat. Tha Allahu Gjellë Gjellalu, kur u hutun shikimet e juve, kur u hutun shikimet e juve, dhe zemrat ju mërinë në fyt, dhe mendonit për Allahun loj loj mendimesh, dhe kjo është gjithashtu parahyrje në rastin cili do të vjem. Nga sa Allahu Gjellala po e përgadit për nga merin sallallahu aleyhi sallem, që ka mundësi shqetsohet shumë, dridhët zemra, por se Zotë Jon Gjellë Gjellalu do të realizon qëllimin e vet. Pastaj Allahu te bareke ve teala gjithashtu e përmendi ballafaqimin e njeriu me vdekjen. Dhe gjithashtu kjo ishte një hyrje për rastin i cili do të vjen. Tha Allahu xhelle xhelalu: "Qul lan yanfa'akumul firaru in farartum min al-maut aw al-qatl wa idhan la tumatta'una illa qalila." Tha Allahu xhelle xhelalu: "Thuaj, s'ju ban dobi nëse ikni pi vdekjes apo prej vrasjes." Pra pavarësisht a i këtë pi vdekjes, a pi luftës, si ju bandë dobi, kini me vdek. Pra njeri pse i këpi luftës, mës me vdek, as ka me vdek, ka me vdek. Atër kjo i kjo është e padobishme. Këta Allah u gjele gjelalu ja boni përgaditje për nga meri se zellem. Ti, tarkeq, starkeq, deshte, zdeshte, kena me realizu në një qëllim, në përmjet teje. Andaj Allah u gjele gjelalu e përgaditi për nga mirin se sellem me këto ajete. Pasaj tha Allahu Gjellë Gjellalu: "Minel mu'minin e rijalun sadaku ma ahedullahi alej." Dhe ka pri burave të cilat i rim besës Allahut pas. Ata ja kanë dhonë besën Allahut dhe i rim pas, pavarësi që ka ju thoj njerëzit, pavarësi sa kanë trysni për e njerëzve, pavarësi sa ju bon shtypje dhe goditje me fjale, thashe dhejme njerëzit, ka pri burave e qojnë amanetin Allahut në vend. Wallahi mingu njerëzit amaneti Allahut kur shkon vend. Mingu njerëzit, fjalët e njerëzve, shtypjet e njerëzve, çerrët e njerëzve, hundët e njerëzve, çu shiqojnë, çu zbritin, kur njeri s'e realizon fjalën e Zotit Xhelel Xhelaluhu. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i zbritën këto parahyrje për me ardhur deri te fjala e Zotit Xhelel Xhelaluhu: "Wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min emrihim." Tha Allahu Gjellu Ala: "Nuk i takon një besimtarit, as një besimtarës, pra mashkull dhe burr, kur Allahu dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ta gjikojnë një punë, qada." Qada është me e pre. Qada është me e pre, me morë vendim të prerë. Nuk i takon kur Allahu dhe pejgamberi alaihi sallallahu alaihi wasallam ta bëjnë një vendim, që njeriu të ketë zgjedhjen nga zgjedhjet e tij. S'ka mundësi na mu mledh me rishiku alkoholin. Ska mundësi na mu mledh dhe me rishiku e zinajën. Ska mundësi na mu mledh dhe me rishiku a është feja Zotit haka po jo. Se këta se kena në ndorë. Allahu gjellu ala e ka ndorë. Andaj dhe Allahu gjellu ala in në dine inda Allah il Islam. Feja pranuar të Allahu është Islami. U pëlqeja po jo njerëzve, kjo është vendimi Zotit.
ai cilë në ka kriju, aja ka pru këtë vendim. E këta kur e zbriti Zotë i unë gjellëvala, kur i tha për nga meri sallallahu sallem, Zejnebit martohu me Zejdin. Aja tha, unë nuk martohu me këta se nuk është, pozitës, nuk është i pozitës time. Unë jam ma e nalt me fisë, e kështë të më rrallë. Pra unë jam nga palë se Arabve. Unë jam kristal Arab. Përsa kjo është rabi shlumë. E Allahu gjela tha si takon kur ti thoi Allahu dhe për nga meri dikujna me bo një puna a i me refuzua. E atarë tha Zejnebja, a jeti i knaqja Rasul Allahun me bo këtë pun, tha po, atarë tha e baj. A dhe tha Allahu gjela gjelaluhu, wa men ja'sillaha wa rasulahu fe kad dalle dhalalem ba'i mubina. E a i cili i kundërvinjet Allahut, aja ka hum rrugën. E tani vim të ajeti cili neve dhe ta bojmë fokusin ton në në këtë ajet. Thotë Allahu Gjellë Gjellë në surën Ahzab, ajeti 37, i cili e citon rasin e kaluar, rasin e Zejnebës. Thotë Allahu Gjellë Vala, wa idh të kulu lillëdhi en'am Allahu alejhi, wa en'am të alejhi, emsik alejke zaujek. Kur, përkujto për nga mber, sallallahu aleyhi sallem, kur ti i thave ati, që Allahu i kishte bo mirë, edhe ti ki bo mirë atina, mbaje grujën tënde. Zejdi erte për nga mirë i se sellem dhe i tha, ja Rasul Allah, s'po muj me qu me këtë gruje, s'po muj me jetu me këtë gruje, du me lëshu. I tha për nga mirë sam, emsik alejke zogjek, mbaje grujën, mos e shlë grujën. Pra regulloje punën tënde dhe mbaje grujën. E Allah ja përmeni këtë për nga mirë i sallallahu aleyhi sallem. Tha përkujto kur ti i thave ati, shka na i kena bo mirë. Qështë i ka bo mirë Allah, e ka bo musliman. E qka i ka bo mirë për nga meri s.a.s. e ka shlu e për robris. O ka në rob, e për nga meri s.a.m. ka thonë ti e i lirë mo. Si e robi janë, i e i lirë, qka du shban? Atërë tha Allah u gjelë gjelalu dhe i thave mbaje grujën. Mos e shlo grujën. Kështë nasihati për nga meri s.a.s. dhe i thave ati, o Muhammed, kifri gëllaut. Pra, për nga mërë sa mi tha Zejdit, ki frikë Allah, së shkjopun, e shloj e marë, mbaje grujën, edhe pse Zejnebi, e mbanë të thamë vetën me lartësi, me pozitë, e kështu me ra. Atër tha Allahu Gjelluala, u e tu khfi, fi nefsike, më Allahu më bdi. Këtu është ajo, kitë kjo sure, të që kjo ajet, vjen ajë teli më i holë, ajo ndjenja më prekse, ajo ndjenja e cila e ka edhe pejgamberin sallallahu alajhi wasallam e ka bënë ngushtue. Andaj çka tha Aisha radhiyallahu anha, tha wallahi pejgamberi jon sallallahu alajhi wasallam me pas mshej do një ajet që këtë ajet e kishim se ajetin 37 surës Ahzab, s'ka pas drejt me mshej. Çka bëllot kjo ajet? Tha Allahu xhellahu ala, dhe kur ti e mshefshën vetveti që ata çka e dishe se Allahu ka me publiku, ka me nëzirë hap tazi. Ti e mshefshe, e mbajshën veti, a me e dishe se Allahu ka me publiku. Më Allahu më bdi, Allahu ka me nëzirë në mejdan, ka me nëzirë në mejdan. Tha Allahu gjellëvala, wa të khshën nëse, wallahu e haku en të khshë. Ti ja kishe dronë njerëzve, i kishe frikë pak njerëzve, Allahu është ma haklimi pas dronë atina. Tha Allahu gjellëvala në vazhdim, falemma qada Zejdun minha wataran, e kur Zejdi e kryti punën me Zejnebin, u shkurërzua, tha Allahu gjellu ala, zewëgjena keha, na ta martum ti ata. Kjo ajet ishte shqetsus për pejgamberin sallallahu aleyhi sallam. Tha Allahu gjellu ala, li kejla je kune alel mu'minine haraj, që mos të ketë për besimtarët tjerë ngushtim, fi ezuaji ed'ijaihim, në grat të cilat i kanë shlu djemt e adoptuar të tëre. Pra, gjdo kush, kush do qoftaj, që e ka rrit një djal, e ka rrit një djal, sështi tia, e ka mor me adoptue, që shë ndodhë të plët njerëzit, sështë djali tia, sështë vajza tia, qka duhet këtë ras, duhet mi kalzu, na të kemi adoptu, të kemi rrit, si e djali jem. Allahu gjela thamë nuk tërprot për hakit. Dikushtot më stja thejlë ndjenjat e më stja prishi. Nuk ka ndjenja më të mojë se për nga meri se sellem. Po kjo është e vërteta.
Andaj duhet ballafaqohet njeriu me të vërtetën. Tha Allahu xhel xhelaluhu idha qadaw minhunna watara wa kana amrullahi maf'ula. Tha e ket kjo çka ndodhi është emër i Allahut. S'është jotja, asë jemja, e asë atina, e asë kërgujna. Emrullah, emër i Allahut, urdhër i Allahut, me fëule. Që dhe me thonë me fëule? E bërë, e kryme më, e kryme është. Madje me fëule nuk është bane, nuk o bane, e bame a kjo punë. E ka ardhë Allahut me shprejen më të ranë, kjo e bame. Pra ti të ta kishë që ta gruje dhe u kry kjo punë. Atëherë Allahu xhallahu ala vazhdon ajetin 38 dhe thot: "Ma kana 'alan nabiyyi min harajin fi ma farada Allahu la." Pejgamberi s.a.s.e zot më ardhuran, diçka që Allahu ja ban farz. Psa i ka ardhuran? I ka ardhuran. Siç ka thot Allahu xhallahu ala, pejgamberit zot më ardhuran, diçka që Allahu ja ban farz. Ti po të vjen keq se njerëz kanë më fol. Po Allahu ta ka bë farz. Tha Allahu xhallahu ala, sunnet Allahu fi alladhina khalau min qablu. Qishtu Allahu ka bo me kejt pengambert. Gjdo pengambert që ka arte popli vet, kur ka nis davetin e ti, thirin e ti, a e ka di që ka mu përplas me to? Po. A e ka di që ku ti thojit diçka ditujt s'ka mi arë shisht? Po. Tha Allahu, qishtu kena bo me kejt na? Ju kena than, thuju diçka shka s'ju përsatet atinve. Qka tha Musa alayhi salatu wassalam, kur i tha Allahu, shko të Firauni, shko thuj që je pengambert. Qka tha? Kale Rabbi, inni e khafu e jektulun. Tha o Allah, Musa, njëri fort, burri fort, burri madh. Tha o Allah, tut në se mvrasin. Tut në se mvrasin. E Allah u gjithë, tha shko se na jena me juve. Unë jam me ti dhe me Harunin. Alejhim assalatu vesselam. Tha Allah u gjithë vala, wa kane emrullahi kaderan makdura. E ta dish, i tha Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, e ketë muslimanve pastina, se kaderi Allahut bëhet. Pra, ti edhe kaderi, cili fiton? Kaderi. Ti do dishka, kaderi dishka, cili fiton? Kaderi. Madi Allahu xhelal ka bëu kaderin, siç ka thënë Sheikh Hysam ibn Taymi rahimahullah, kaderi i Zotit është prej argumentit të Zotit vet. Pra, dëshirat ku të vinë, dëshira e perandorit, a i do me bëhë dishka, Allah ja qënë një kader. Një ditë për ditëve njëni prej khalifëve të muslimanëve, kryetarëve të muslimanëve në kohën e hershme, e thiri një hoqë. Tha hoqë, asë një pyjtje du me të bëhë. Tha urdhëno, a mu në thamë e më kalëzu ti muhe, Allah që to miza, pse i ka kryu? Se i vike miza e se li ke rahat, hit se li ke rahat. Ki njërzit i burgos të qka të ke bajke me to, ama mizët s'ka mi bo. Tha që të mizëve Allah, pse i ka kriju zës po mla e rahat. Qka i tha ki hoxha? Tha li ju dhille biha el gjebebira, që ti poshte kryem dhojt. Mi t'ka zhuaj, dhe sa i vogël jeti? Që e sa i vogël? Dhe një mizë le rahat, dhe një mizë le rahat. Mizë vogël! Mizë iri me shkop, iri karshi, po këtë është. Allah ta qënë një tjetër, a i kryon plët. Andaj Allahu xhelalu dha wa kana amrullahi qadaran maqdura. Emri Allahu të qader i shkrujtëm i banëm, i krym. Andaj të ndërrua lezër, kjo ishte historiku i cili ndodhi me pengamerin sallallahu aleyhi sallam. E neve i kemi disa porosi dhe sa ti kanë zirë djetarët që ti përmenmi në këtë ligerat. E para prej tyre të ndërrua lezër, cila është? E para, shikoni këtu në Kur'an, banë e men të ndërrua lezër, i vetë minjeri piket njerëzve që kanë jetu me pengamberin sallallahu alaihi wasallam që i përmendet emrin Kur'an është që ki djali Zejdi. Që atët Allahu gjellë gjellalu, felemma kada Zejdun minha watara. Zejdun, i vetë mi sahab, as Ebu Bekri sështë i përmend me emr, as Omeri sështë i përmend me emr, as Othmani, as Aliju, kërkush, hiq i vetë mi emr i sahabës që është i përmend në Kur'an, është Zejdi. A rasi kjo, së është rasi. A që ështëtua, kush e më meritora, Ebu Bekri, a Zejdi, Ebu Bekri. Pse e ka përmend Zejdin? A dini sa randi ka arë Zejdit për këtë rasë që ka ndohë? Shumë randi ka arë. Jo për veti sa i ka arë randë, sa e
pi është ranu, pse o ranu për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Pra a ishte i martuar me Zenejbën, një vjet. Një vjet shkurorzohet me ta. A ishte i njohur të arabë si djali Muhammedit? A ishte djali Muhammedit? Nuk ishte djali Muhammedit alaihi sallallahu alaihi wasallam. Po qashtu ishte i njofshëm. Qishtot Abdullah ibn Omeri na veç mas se ti ajeti kina thonë Zejd ibn Harithe. Për pare kina thonë djali Muhammedit. Tani a ju martu me ta? Ishte i njohur me këtë emër, u shkurorzu, dhe Allah i thotë Muhammedit se sellem, ti martoje ta shket. Ashki, ki ngushtohet shumë, shumë ngushtohet. E Allah u gjele gjelelu për kompenzim të këti ngushtimi, të këti shqetsimi, të kësaj, ersire të cilën e kaploj, ja përmeni emrin Zejdit me e qetsua. Falemma kada Zejdun minha vatara. Atërë u liru pak. Tha ma si kjo pun nga arpi qilit, prej vetë Zodit qilit. Me emrë përpërmeni Allahu gjellu ala. Pra pe kuptonit ndërrua dhe zërë, Allahu Kur'an kërkun së përmeni emra. Hiq, ase Bubekr, ase Umar, ase kërkani se përmeni. Qatë shumë ngushtu Zejdi, u dashtë Allahu mi thonë, o Zejd, najna te bo këtë pun, rira ati. Najna të bote pun. E si të vjene rane që të kanë thonë që i e robe i lirum, atë mi afton ti Allah me të përmejnë emnin. Pra, ti s'ki apo pozitë, sa jo të thoi këti e që ti e robe i shumë. S'ki e familje, kujta di qka. Qka po do ma shumë se na me të përmejnë emnin? Ase Bubekri se kena përmejnë. Andaj të ndërruar dhe zërë, na, qka kuptojnë a biksajna? Allah i njeri ju, s'ka di qka që ngushtohet për hirtë të Zotit. E që e shkel vetën për hirtë të Zotit. Vetëm se Allahu ja kompenzon ata. Gjelle gjelalu. Andaj ta dim me bindje. Shiko Zejdi, kush i ka shku ndërmend se Allahu Zejdin ka me përmend Kur'an? Kush i ka shku ndërmend se Allahu Zejdin ka me përmend Kur'an? Një rob i lirum prej shërptorve të arabve. Shërptor u kanë. E ka liru Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Dhe a i normal që ju ka ndamë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Mirë po kanë njëri lirë. E Allahu gjelua e përmendi me emër. Andaj mësimi i partë të ndërrua dhe zërë është se nuk ka dikush që e shkel vetën për hirë të Zotit, e ullë vetën për hirë të Zotit, vetëm sa Allahu gjelluare ja rritë pozitën. Andaj tha Omer Khattabi, një ditë për ditëve, kur u bo khalife, shkojnë Mekë, për i viziton vendet e veta, ku është në ndritimin e tëre janë, ato vendet ishë në ndritimin e Omer Khattabi, shkojnë një ditë Mekë dhe tha, bima një kryetarin e juve, ku është taj? Thanë, e kena që tjeni ropë, robu kon, tashso robu po i lira. Tha, që shka mundësive, robu më bo kretar juve. Robu, shërptori ju ka bo kretar juve. Tha, në po, atëherë, Omer Khattabi tha, e me qka e badet ju kretar? Me qka e lat ju të parin? Tha, ja emir al mu'minin, innehu a'lemu bi kitabillahi. Tha, a janë njëri majtë dishën për librin e Zotit. E Koranin e di. E di Koranin. A dërta Omer Khattavi janisi me kajt. Tha inna Allahe jërfa'u bi hadhe l'kitabi e kuamen wa jadha'u bihi e kharin. Tha vallaj Allah me këtë liber ingrit do njerëzi edhe me këtë liber irzon do tjerë. Pra e kuptaj Omeri pse a boki i pari se e nje libri në Zoti Gjellë Gjellëluhu. Andaj s'ka mundësi njeri ju me amor autoritetin dikujt, sa do që përhapët, sa do që banorhatje, manovra, rena, shpifje, me amor autoritetin një njeri cilit në përmjet librit Zotit e ka fitu autoritet së një merë kërkosh. Pse? Se drejt për drejt e ka pja ti. Andaj Omer Khattabi dhe qysh me këni bo kretarat, kur e murë vesh pse e kanë bo. Tha Allahu me këtë libër ingrit disa njerëzi. Andaj shikoni Zejdit ja përmeni emnin. Pse ja përmeni emnin? Për me qëtësue, për me rahatu, mi thonë, o Zejt, ri rahat. Pak të kanë shkel, pak të kanë ofendu, mirë po, ketë këta po të kompenzojna, të ta përmen emrin Kur'an. Andaj i vetëmi emër, i sahabive, i përmendur në Kur'an, emër, jo me cilësi, me cilësi janë përmen prot, e ledhi gja e bisit kivësat dhe kabi, a i cili e vërtetoj të vërtetën e pengën, sa më shte Bubekri. Edhe plot cilësi tjera të zëtë janë sahabeve. Edhe Allahu Gjellewala ka përmen sahabe në Kur'an. Ama jo me emën. Këte e ka përmen me emën. Qyshe ka pas emën? Zejdi. Andaj kjo është mësimi i partë se ne përfitojnë nga kjo ngjarje. Mësimi i dytë të ndëruar vëllezër është se Allahu Gjellewala thot idh të kulu lilledhi en amallahu alej. Për kujto o Muhammed, kur ti i thojshe ati të cilët Allahu i boni mirë.
Shiko fjala përkujto kur ti i thojshe. Qa do më thonë kjo? Kjo do më thonë se dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam si pejgamber ndo njëherë ka nevoj dikush mi ba nasihat. A pejgamber? Po. A është i meqëm? Ma i meqëm. Ma i dishmi. A kish dit me zhjith problemin? Kish dit me zhjith problemin. Mirë po, vjen njeri ju ndo njëherë me një pozit, i duhet nasihat. Andaj Allahu Gjelluala i tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për luft. Ti boli, i dit të punë të luftës. I dit të Muhammed sallallahu. Kishte morë pjesë në luft para se më më pejgamber. Me gjallarë të vetë, me kushërit të vetë, në qabe. Mirë po, qka i tha Allahu Gjelluala? Edhe pse je pejgamber, je ushtarak, je strateg, kreti kije. Feshavir hum fil amr. Veti pak shok të tu. Veti edhe shok të tu pak. Këshëlloj me shok të tu. Andaj në luftën e Khandekut e veti Selman el-Farisiun. Qka me bo? Dhe aja dha propozimin. Dhe fitur në propozimin e Selman el-Farisiun. Andaj mësimi i dytë të në nëzirëmi neve të ndërrua lezër nga kjo njare cili është. Se edhe aj pëse ishte pejgamber. Qka i tha Allah? Idh të kulu. Kujtoje. Pra kujtoje, qka të më donë? Po të këshilojna, kujtoju. Në alë menoje kur ti i thave kështu dhe kështu. Andaj thanë djetarët, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, edhe pse ishte pejgamber, pat nevoj dikush me e këshilue. Andaj shiko qysh fillon kjo sure. Ja e juhen nebiju ittaqilla. O ti pejgamber, ki frikë Allahut. Ki frikë Allahut. Kjo është nasihat. Andaj nëse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka nevoj për këshil, na sa kena nevoj? Nëse pejgamberi, pejgamber, pra po pe ngrismi theksimin e kësaj ngjarje, pejgamber, Allahu thot idh të kulu, kujto. Ki nevoj me kujtue? Ki nevoj me kujtu? Na sa kena nevoj me na kujtue? Sa kena nevoj? Nësa i si pejgamber ka nevoj me këshilu, sa kena nevoj na me u këshilue? A le të ndërua lezër ta zbresmin vetën në nivellet njërzore. Në zbami, këti dije, s'ka nevoj me mshilu dikush. Hasha, i madhështë Allahu gjellë gjelalu nga kjo sile. Pastaj e dyta, e trejta të ndërua lezër që e kuptojnë nga kjo rast është se njëriju duhet këshilohet me njërzit e meqëm. Andaj Zejdi kur e pashis po shkon martesa me Zejnebën, shkoj të pejgamberit së sellem dhe i thaj Rasulullah së pëmuj. Pse shkoj të pejgamberit së sellem? Më këshilohet, më këshilohet. Andaj mësimi i trejta është që njëriju kur ka një problem, kur ka një telashe, kur ka një pasgjidhje, kur e ka një bardh, të me vetë. Do të me vetë, këni pa dikush, e banë punë, më sa një dhëtë, që i shkeve, e vëta shvonë mo, që s'vejte për para vaktit. Shkon e banë biznisin, lidhë mërveshje, e banë aksion, e krynë veprimtarien, edhe nëzirë para vaktit kryer dhe thot, o gjotash, u kry puna mo, o tash me të nëzirë probleme, po me pa zeti për para i shkon me e letë. Andaj, shiko zeti, shkoj të pengamerisem, para se me mërë vendimin. Haj buru konë. Buru kanë, ka mujtë me thonë, pëse me duru në këtë gruje që ma zakrijen? E, shloj hajtë, ashtu është e ka shlu. Mirë, po para se me morë vendimin, qka bani? Shko i tha për nga mberi, sëmja Rasulullah, s'po më shkon. Andaj, kur kini problem, një telashe, vetët i kanë se nuk kushton, nuk të bje burnia, nuk të bje burnia, të rritët burnia, të rritët nëse për nga mberi, se zelem ka pas nevoj, me këshilu me dikan, për strategji, qka thuna? Andaj, njëriju nuk duhet të ngritet mësme vetë dikan. Qa me bo? Mirë po jemi mësue dhe jemi mpina ato ndjenjat i di unë e punët e mija. Po dhe këto bejt ishin punët e veta. Edhe ki kishë mund të dhe unë i di punët e mija. Si di ti punët e tua? Ti ato pëse janë punët e tua, zdo me thonë se i di. Ato janë punët e tua. O ki nevoj më këshilu me dikan për punët e tua. Sigur zedi për grynë e vetë të këshilu e. Andaj zxedhët njëri, normal. Zhe njëri i meqëm, i dishëm, i cili ta do të mirën, nuk të do të keqen, nuk të jetë nasihatin këndër tije, por të jetë nasihatin i cili është në favorin tanë. Gjithashtu mësimi i katër të ndërrua lezër nga kjo ngjarje cila është. Për nga meri se sele me e këshiloj, fa em si kalej keza uqit, ma e grujën. Kjo qka argumenton? Ndo njëherë, aj me të cilin ti këshilohësh, mundet më kanë shumë i meqëm. Ma i meqëm se për nga meri s'ka. Me gjitha ta, mundët më smja qilu. A mundët? Ka mundësi. Pse, pejgamberi së se më tha, ma e grujën. Nga anë tjetër vetëm se po informojë se kjo grujët dhe tjetë e tina. Apo? Andaj ka mundësi t'i këshilohësh me dikan. Edhe dikush, po shemë, shkon skaj në skaj. Dikush s'këshilohët hiq. Ka anë tjetër dikush, si t'ja apë dikush një nasijat, minjarët, po që ka kana ma e mira. Po, prit pak, prit. Hani, të ka dhonë nasihatin,
ta ka dhon këshillën, ti thu po kis ma do bet keqen, po ka dal, s'ta do të keqen, po s'do me dal s'ja ka qilue. Apo, kjo vlen për ketë, pite hoqë dhe të maj vogli. Hoqë, babë, prind, gruje, ketë me të se të shilosh, aj, s'do me dal se ta ka sinu të keqen. Po kjo nuk o garans, një jeti i ti se ja ka qilu. Argument, pe nga meri se selim tha, majet ti grujen. Aja dhe nëse jatin, po. A ishte qashtu? Allah o tha, jo, në kena me bo ndryshe. Pra, aja ka dhe nëse jatin maksimum që e ka dit, ma kaj, a ma zdo me dhe nëse ja qilon. Andaj, kjo është balanci, mu këshilu, po. Por e me mot, absolut jo. Mledh mendime, shiko, përplasi, shëshiti mendimet, pasaj matë edhe ti pozicionin tanë, mundësit e tua, pasojat, jo pasojat kretë mati, kur është vendimi i ranë. Kur është vendimi i ranë, nësë përfolme përsenet leta, kur të blejsh bukë, s'ki nevoj me thirë hoxën. Po, kur është vendimi i ranë, martes, shkollim, vendimi madhë, e kështu me radhë, e pyjtë dikan qka di. Edhe pasaj ti e prejnë meselën me lejën e Zoti Gjellalu. Mësimi i pesë ndëruar lezër është se këto ajete vërtetojnë pejgamberin e pejgamberit ton sallallahu alajhi wasallam. Pra kjo ajet vërteton se pejgamberi Muhammed alayhi sallallahu alajhi wasallam është pejgamber. Argument, ka thënë Aisha radhiyallahu anha, pejgamberi juve me mujt me pas mshenja ajet e kish mshej qëta. Po se kam mshej, së ne mshej laj. Andaj, paramendoni, pra qysho pejgamber me këta ajet, ja qysho. Se që kjo ajet me traditat ku jeton të pejgamberi së sellem ish mare. Pra aj realisht ishte të ngushtu vetën, ishte të ranu vetën, ishte të shkel vetë vetën për balë traditave të njerëze. Andaj thot Aisha me mujtë në pas mshetë që këta jetë. Pra s'munët. Se s'munët, s'ho pejgamber. Se këndor, kur që s'këndor. Andaj e nxjeri pejgamberi së sellem. Andaj thë Allahu Gjellola, vë të khfi fi nefsi kem Allahu më bdi, ti pe mshetë diçka në veti, Allahu e ban publike. Jo për nësëm nuk e kam sheja jetin, për e ka ditë se kam e zbrit qështu dishka. E tha Allahu Gjellewala, ti po munosh kjo ranka mu kanë, apo ranka mu kanë, nxere publikoj, s'ki drejt ti as një send me popi vetës tane. Andaj, mësimi 5 është se kjo ajet vërteton se Muhamedi a.s.m. s'flet pi hamendjes. Për shembu, njeri kurso për nga mer perandor, mret, diktator, a kish mujt dikush në libër dikush mja shkrujt që ta? Apo, për shembull, njani jo mbret edhe i thot dikuj na shkru ma ti mu historien të ime. Thot shira mu në histori ta në kam i dishujt edhe gabimet edhe të koritmet. A, shka i ban këtina? Në shka ndodh? Zakon ishte eksekutohen në njerëzi. Zgudzon ti sot, a gudzon ti sot? Apo, nga pushtetet e ndryshme, nga përëndërit, fuqit e ndryshme, a guzon të kush me adol me qitë korit më në shesh? Zguzon. E kjo qka është këtu? Pa ja pejgamber. A nuk o mafiash, a nuk o rrugach, a nuk o perandor. Andajt pejgamberi se sellem tha, më ka thonë Allahu Gjellola mesaj, apo do mu kom pejgamber mbret, apo do mu kom pejgamber rob. Se ka dy, Sulejmani u kom pejgamber mbret. Ta ka dosh ka bo. Andajt Allahu Gjellola, jep, mos jep, këtë lirë ki. Si dush jep i diku, si dush mos jep mbret, pejgamber. Ka kështu. Tha Allahu, ma mundsoj mu këta. Qka tha për njësam? Unë e zgjela mu kanë rob, pejgamber. Rob, pejgamber. Në kuptimin, pejgamber, po, ama në tjem nga ata të thjeshtit, që të t'ju nështronë shumë Allahu Gjellegjellu. Pra, nuk e mor pejgamberin si Sulejmanit. Që Sulejmani, edhe gjin, ju të që Sulejmani. Kur ka dhek Sulejmani alayhi salatu wassalam, kanë në fronin e tina, gjin kanë punue, lloj-lloj pune, ai ka ndru jetë. Pitutës mes me shirë Sulejmanin, kanë vazhdu me punu, ai ka ndru jetë moti. Deri sa Allahu Gjellala ka qu një bakterje me hangër, karriken e Sulejmanit, deri sa ka raha. Andaj Allah e përmenin Kur'an, me dit gajbin gjindë, si shin lodhë të punu, ai ka vdek mo. Pra para mendoni, mbreti ka vdek, pejgamberin këtë rast ka vdek, ato po punojnë të kujtu si nga gjallë, s'po guzojnë me këshirë. Deri sa karriken e ka hangër, bakteria, insekti dhe kara, nga karrikja Sulejmani, atëherë ka kuptu gjindë që ke pas ka vdek moti. Sa duhet ka dal me hangër, insekti karriken, sa duhet? Ato, andaj thëtë Allahu Gjellola, ma lebi dhufil adheb, mu kanë gjindë që i këshin ditë, se
qka e gajbit, s'kishin nejt azab të punuhe. E pengamberi se se më tha, unë e zxedha tjetërën. Cilën e zxedha? Pengamber, rob. Andaj pengamberi se sellem, në këtë ajet i vërtetohet pengamberia e ti, alejhi salatu wassalam. Mësimi i gjashtë të ndëruar lezër nga kjo ngjarje është se friga ndodhe dhe për pengamberve. Pra ndodhe dhe pengamber me u tutë. Dhe kjo tutë është natyrshme. Nuk është tutë e cila ja gërvish, ja një los imanin. Andaj tha Allahu Gjellë Gjellaluhu, wa të khshen nëse, wallahu e haku en të khshahu. Ti pi tutë është pak njerëzve, ama Allahot më mira mi u tutë, më hak. Andaj, ta morë në regullë që edhe pengamber ndodhë mu tutë. Musa tha, o zotë, që shme shku ti Firauni une? Më vrasin, se une ku më vrani njeri pahiri, ato më vrasin për ata. Ekshtë me ratë. Ibrahimi kur dul para mbretit, i një bëti sa? Ibrahimi kur dul para mbretit, ta kusho kjo gruje, tha më trajeme. A i gruje e kishtë ata. A be, i tha gruje në islam, në motër në islam. Realisht ta i ka mendu që i ka rrejt. Po pse ja tha këta? E para mbretit nuk o njësoj me full, apo? Andaj, friga është natyrshme të njerëzit. Edhe të pejgamber. Dhe kjo vërtetohet që ata janë njerëz. Andaj, dietarët kanë thënë se Allahu Xhelu Xhelalu i ka bërë pejgambert njerëzit. Se mos me bë mos u pastut as pejgamberi, nëse në ndjekshmi. Nëse në ndjekshmi. Çish më ndjek ti dikant çka sosi ti? Sosi ti, studot si ti, zgëzohet si ti, skan si ti, zvdes si ti. Çish e ndjek ti ata? Andaj Allahu për me ndjek pejgamberin, nuk e bani me laçe. Nuk e bani, e bani njëri. Andaj kur i than kena me të vranë Meke, aje morë planin, iki. Se mu paskan me laqës kish ik. S'kish ik. Veç se kishin pare, kish bo s'ka dush. Ama nuk o, nuk o efekti ajo. Andaj Allah u gjelua tha, na nuk e kena zbrit për nga mberin me laqë. Njëri e kena zbrit. I ka ndjenjat e juve, shqetsimet e juve, gzimet e juve, frigat e juve. Por se dalimin mes për nga mberve dhe njerëzë cili është, sa Allah u ja u hek këtë tutë. Ra tutë njërë, pasaj Allahu ja u hekë dhe i banë që të të vazhdojnë mesajin Allahu Gjellë Gjellalu. Dhe në ruole zërë, mësimi i shtatë nga kjo nxarë i cilasht, se ndodhë që njëri unë me kaplu emosione dhe ndjenja të cilat e bojnë disi mundi i shtipt para një punë e cila halal. A do me thonë që kjo që ka në kësan lëk një manë? Jo. Pra, qish me kuptu këtë mësim që ka kanë zirë djetarët. Për nga meri se sellem, qka i tha Allahu Gjelluala? Ma kena alen nebiji min harajin fima faradallahu le. Për nga meri, zutë mi arë ramë për diçka shka Allahu ja ka po farz. Halal edhe farz bile. Pra ti zenebin e ki halal. Ma djena të kena po obligim, ta kena martu vetëse. Pa kujdestar, hiq. Andaj thonë të zenebi shpesh her, ju thonë dhe grave tjera. Juve ju kanë martu babalar të juve, mum ka martu zoti. Drejt për drejt nga martu Allahu Gjellë Gjellalu. E tani kjo halal kjo punë. Apo për nga mesa me gjithë se ish halal, disi u sikletav, u shqetsu. A do me thonë kësio në kësën lëk imanit? Jo. A mundet mi ndodhë kjo besimtarit? Po nëse i ka ndodhë për nga mesit besimtarit, ndodhë dhe ma shumë. Por shumë ka disa punë janë halal. Janë halal. Mi për dë njëherë njëri ngushtohet. Pse? Se njerëzit se kuptojnë, e kuptojnë, e kështë me rallë, keq kuptojnë. Anda njeri ju në njerë ngushtohet. A është kjo pi nuk sanë lëkit imanit? Jo. Pse? Se njeri je. Njeri je. Dhe njeri e ko fështir me i dalë karshit gjitha traditave. Anda një kushtot, a mu nuk im interesan, a halal veç. Po e këti a interesoj këti. Po e këti e kish halal. Po e këti për nga marë, halal e ka. Ma dje farëgja bani Allah. Më mi për shka tha. Po ngushtona. Allah ja përmeni, tha ti pëngushtosh. Andaj, është normal në njëherë më ngushtuhe. Edhe pse është halal. Edhe pse është e lejume. Mirë po çfarë? Për shkak se njerëzit e keq kuptojnë ekstremal. Andaj, kjo është mësimi që ne kam përmend dietarë. Mësimi i tetë të ndëruar vëllezër është se njeriu ndonjëherë i ik nga friga e thashëthemeve, e fjalëve të njerëzve ekstremal, i ik ndonjëherë edhe publikimit të një halali. Apo për që më tha Allahu Gjellë Gjellalu, wa tu khfi fi nefsike ma Allahu mu bëzi. Ti pëm shef më veti, Allahu ka përpo publike. Para më ndoni Allahu për nga meri se më përdo, wa tu khfi fi nefsike, ti bolli të munu me mojtë më shef, a ma na këna më publike. Kjo emocion, kjo ndjen, kjo shtypje për mrena,
që diçka edhe pse është halal, pejgamberi sa më dinë që është halal. Ama njerëzit që kanë kuptuar, andaj ndodh ndonjëherë njeriu, kjo msim, që ndjen mëna nga kjo ngjarje, ndodh njeriu ndonjëherë e di që është halal, më di ndoshta e di që është obligim. Munohet me emshe. Pse? Nga trysnia, shtypja, ajo diktati që ja ban shoqëria njeriu. Na çka duhet më bëj? Kjo s'do më thonë që na me u shkri në trysni dhe me u bo lëngëzim i shoqërijës që i shdojnë e shoqëria. Por, që do të me kuptu? Kjo nuk është, kjo nuk ka në kësan lëk. Kini bo disa në përstot, që dhe me mare? Që dhe me mare për kjo të aman? A pibe Allah dhe kje ka pos të aman. Edhe farzë, ja boni Allah. Por, që ka tha Allah u gjela? Pemsheti, se njëri normal, me ndjenja normale, me emocione normale, që arrit me emocione të aman, i ka këtë ndjenja. I druhet njerëzve, ruhet, më saranoja atë, më saranoja ketë. A dhe pengamirë sësëm, kështu ishte pengamirë sësëm. Për qenë modeli njerëzve të mamë, ato që a i kanë njënjat e paralizume, nuk janë ato model. Modeli njerëzimit janë njerëzit me njënja të mamë. Mësimi i nëndë të cilën dhe kanë zirë djetarë nga kjo rjedhoj e ajeteve, është cili, është se emocioni dhe njënja e frigës, dhe e marës nuk ka nevoj me u mohue, por duhet me u pohue. Për shembo, për nga meri se zëllem pi thot Allah, ty atë të tarë mare, ama na kena me të publikue. I jetur anu. Djetarë kanë dhanë, kjo është sikur puna e doktorit, e përmendëm. Dikush të hitës jam tutut, o Allah, nuk shkom be kështu, kështu nuk shërohësh. Dush me pranu normal njeri, dridhët zemra, shqetsohet gjaki, nervozohesh, gëzohesh. Këto dush mi pranue. Por me i boj i lash dush mi pranue. Dikë gjithë, hi, si një pëtë së mba. Ti jetë e rejtë vëtë vetën. Ti jetë e rejtë vëtë vetën. Andaj, që shta Hudhejfja ati tabiinit, kur tha, a, me pas për nga merin fatin me pa, e kish mi majtë me qilim. O burë, tha, ka dalbe se na e kena pa, po se kena majtë me qilim. Vallaj, në kanë një luft për një luftave, në tha pejgamberi së zëllëm, kush po qohet me mbrulloj me prej mushrikve i dhujtarve, tha aty ishte Ebu Bekri, Omeri, Othmani, Aliju, asnjani su qu. Asnjani su qu, deri sa më tha mu qu Hudhejfe. Tha ka dalë, se dhe na e kena pa, po së qështu që shpëmënat, ti a gjenë fantazia, ki hi, ama realitetet të shka tjetër. Andaj, nuk duhet na mi mohue njënjat tona. Nuk duhet mi mohue. Në ditë për ditëve kër i vdish gjalli pejgamberi së zëllëm i vogël, e pan të kajtë. I tha një Rasulullah dhe ti kana. Tha po edhe unë e qaj. Për një njeri jam. Tha zemra mërzitet, siri qan. Ama kaderi Allahot nuk e më hojna. Na nuk e thojna për Allahot diçka qka nuk i takon. Andaj, mos u mundo me i shtyp dhe me i mohun ndjenjat. Po hoj ndjenjat. Thuj vallaj që shtu me për ndjej. Unë për ndjej që shtu. Qaj tha zeti. Për nga me sam, ja Rasulullah, s'po më shkon me këtë gruje. S'po më shkon. Dikush mundohet me e ba me rejt vetë vetën. Mira puna, mira puna. Po nuk ka me mirë o vlo. Po ti mos e rejt vetë vetën. Nuk ka mirë. Thuj qysh me a gjithë qelsin. Se nëse se pranon, ka me ditë doktori. Ka me ditë. E thirtin, a di që i bje kjo? E thirtin mjeku në telefon. Bema i lachin, qka ki e diti? Po ku ta di me vlo unë e qka ki e? Po ti gjithë ma në diagnozë. E ka i lache, ka diagnoza, ka metoda me tëse të na e zbulojna. Ja ti dush me dit. Qysh me dit na? Pse pi frigës mës ti dale zbulimi diagnozës keq? Le dale qysho. Le dale qysho. E mësa ne doktori e dit qka ban me tije. Andaj, nëse na i mohojna ndjenjat tona, i mohojna turpet tona, i mohojna emocionet tona, a shëromi? Nuk shëromi. Nuk shëromi. Andaj të ndërrua lezër, Allahu gjellohet nga fjala Zoti Gjellë Gjellaluhu, wa të khshen nëse, wallahu e haqku en të khshe, ti piki dronë njerëzë, por Allahu është më haq me i pas dronë, që kam sojnë ana? Pohoj ndjenjat, me pas mujtë me mshej dikush, e kish mshej për nga mberi se zellem, por ashtë njeri s'ka mundësi me mshej. Dhe fundit prej porosive e një mëdjeta, apo e djeta me radhë, edhe me këta përfundojna, është se ilaci i ndjenjave të cilat krijohen nga trysnia, nga shtypja shoqërisë, nga ajo se çka kanë më thonë njerëzit. Kur ta bajon kët punë, si shkojnë në xhami po më thonë edhe ti ta pas kanë shpërlot trunin. E kur e bën një veprimtari fetare, e kështu me radhë, njerëzit kanë filluar me gjujt me fjalë. Kit kjo
friga jote, ndjenja jote, turpi jote, rujtmja jote, mbylla jote, këtë janë normale. Qysh mi shëru? Qysh mi shëru? Na e tregoj Allahu qysh mi shëru. Tha Allahu te bareke ve teala, wallahu e haqqu an takhsha. Këtë kur dush me shëru, ilaqë qëto. Allahu është ma haklimi ju tuta tina. Pra, gjithmonë kur thojnë, që i shbe dhe tebe, se kena prit me pitije që i shkon gjami. Na se kena kujtu që i kimu bëhe, i shkollu me, i meqëm me. Ha? Vesh në gjami kishe, atje budal po dalin, Allahu në rujt. Apo, a dhe tita pas kanë shpërla të runin, ekshtë me ra. Kanë me thonë njërzë, kanë me thonë edhe ma shumë. I kanë thonë me jënë samë si hirbaz. I kanë thonë i qmendur, ti si e taman. Shka si kanë thonë? A e ka shlu rrugën? Jo. Nuk e ka shlu rrugën. Ai u ka sikletav, ai u shqetsu, madje Allahu xhelle xhelalu i ka thonë në Kur'an, në surën Kehf. Ka thonë ti e të dash me myt vetën pi shqetësimit. Po të janran, shumë lana, wa yadhiqu sadruk. Në surën tjetër i ka thonë ato të ngushtu frima, gjoksa të ngushtu. Mirë, po çyshe e mjekoj Allahu xhelle xhelalu dhe e shëroi, wallahu ahqu an takhsha. Tuti Allahut, ruju Zotit. Andaj, çdo smundje që neve na kaplon, apo emocion, apo ndjenjë, nga trysnia, nga shtypja, që shërohet, me i pas tutë Allahut. Mi po, bane e sa, veç bane krasim. Kjo njeri, ka me dek një dit. Apo, andaj tha i mën ka i me lëgjëzije, njënër për djetarëve të mëdojt muslimanëve. Ta kur dush me e shëru atë cikletin e fjalëve të njerëzve, shko të vorët, shko të varrezat, e i këshira të vdekmit. Thuju, a të më interesu me shka menoni ju mu? Shkoni ditë e vore, thuj, a, jo, a kini mendime për mu? Po kanë, kanë pas. A të intereson ti e mo? Që tash, a të intereson ti ato në vore shka janë, shka menojnë për ti e? Jo. Tha i bënkajimi atëherë, që to shka janë të menu sot, kanë me shku të vore. Pse po si këleta është? Andaj, njëri ju duhet me ditë, këtë janë djenja normale. Po çaj shka, çaj për të se ti të sikletava i ka me shku një ditë në vërë, Allah. Kur shkojnë në vërë, ti mu nuk ti interesan që ka me doja për tije. Ta e ka galin e vetë, ti e ki galin tanë, së menon që po për 7 ditë njëzit e haron njerin. Ekshtu me radhë. Andaj tha Allahu gjele gjelelu, Wallahu e haqku e në të kshë. Dijeni se gjdo shqetsim, gjdo emocion, gjdo sen që ju vjen në ranë, ajo haq, atër qyshme e shëruhe, dijeni se Allahu është me meritori, më i denjë mi pas drona tina. Andaj ilaqi i gjitha problemeve cili është friga prej Zotit. Andaj tha Allahu te bareke ve teala në surën Fatir, innama yakhsha Allahu min ibadihi al-ulama. Fa Allahu t'ja kanë tutën për e robëve ti ulemat. Pra ai cili ha alim e din Allahun, si të rësën që ka thonë njerëzit. Shqecini të rësën, nuk i interesën që ka thonë njerëzit. Pa, i dërën janë ngushtohet. Gushtot se s'po morin vesh. E jo që pëse ata që ka po thonë, ka dalim. Po dë njerë vend ramë pëse s'po kuptonaj. Dë njerë vend ramë pëse që ishme kjo punë dhëtë me e kuptuaj. Dhe ti sikletavësh, ranosh, ranosh edhe pi fjallë që ka ti thonë. A më zdo me thonë se ti e ndryshona që ka ka thonë Allahu Gjellë Gjellë. Andë kjo është mësimi të zinë e kanë zirë djetarë. Në këta ka dhe shumësimi e mirë për neve kohë në kam barue. E lusmi Allahu Gjellë Vala që Zotë i unë të barë kjo e tala. Në ndryshon me këtë liber të në mundësan Allahu Gjellë Vala me kuptu Kur'anin. Me u regulu me Kur'an, me u ndrejsh me Kur'an. E lusmi Allahu Gjellë Vala që Allahu agjerimin tonë Allahu të ban kabul. E lusmi Allahu Gjellë Vala që taravin Allahu të ban kabul. Këtë vej pra tonë Allahu të ban kabul. E lusmi Allahu Gjellë Vala që Allahu të në mundësoj shumë Ramazane. Me shëndet dhe me iman. E kulu qavli hadha. Wa astaghfirullahi li ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم والحمد لله رب العالمين.